Sera më e madhe për kultivimin e fidanve në Ballkanin Perëndimor është në Shqipëri, dhe ajo ndodhet pikërisht në Divjak. Ministri i Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural Bledi Çuçi vizitoi këtë serë, ku në një sipërfaqe prej 3.6 hektarësh prodhohen çdo vit mbi 15 milion fidan. Për isaj furnizohen me fidan jo vetëm tregu vendas, por edhe eksportohet. Modele të tilla besoj se janë modele që do të na udhëheqin, duhet na udhëheqin për zhvillimin e mëtejshëm të bujqësisë edhe të produkteve bujqësore. Nga ana tjetër, kjo serë është një garanci për gjithë fermerët e tjerë që të marrin fidan cilësor të garantuar. Ne në politikën tonë e kemi pasur, e kemi dhe do ta kemi gjithmonë si prioritare mbështetjen për krijimin e serave, si një moment që do krijojë avantazh të produkteve bujqësore jo vetëm brenda Shqipërisë, por një avantazh edhe për dalin në eksport. Pjesa më e madhe e fidanëve të kësaj sere që ka punësuar rreth 50 vjet eksportohet në Perëndim.